Mbi të gjitha të të bën superstypje dhe lufta e klasave? Klasat... Po, ne kemi luft klasash tërkohësh, më i motër. Po. Tërkohën e jemi në luft klasash. Ne kemi luft klasash kati parë me katin e dytë. Po, po. Dera 17 me derën 18. Ja, një qikë si në ambicje me njëri tjeti. Ne kemi si racë në këta, apo këshu është komplet e njëri një sejtës? Mendoj që ne jemi anadolak komunist. Si popullsi, po, sepse ne sa dolëm nga Anadoli, nga Perandoria Osmane, ne u bëm komunist, sepse periudha e Zogut ishte e pa konsiderushme dhe vazhdonin njerëzit ishin anadolak, a i thjesht jetonte në Tiranë dhe bënte ato qasjet e veta mondane që përpiqej edhe ai, sepse edhe ai anadolak ishte. Dhe pastaj erdhi diktatori i dashur i shqiptarëve, që këta çuditërisht duan ende, vdesin për Enver Hoxhën, Enverin. Enver k***n e duan shumë. Edhe për atë flasin gjithmonë, e lartësojnë, i bëjnë postera, unë kam idenë që dhe masturbojnë me imazhin e tij, e duan njerëz zakonisht. Po, i mund t'jenë pak të smurë, po, me sigurisht marrin një laçë edhe ata. Dhe kjo është një kulturë anadolako, komuniste, që nuk i kanë as 30 vjetë, po as 50 vjetë të tjera, në qoftë se ne nuk punojmë me veten.